Përshëndetje, miq të dashur. Të ndëgjojmë në Debat Plus, po kjo ka qenë më herët, sigurisht, që çfarë palimi total ja bon Mushkolaj PDK-s. Më falni, LDK-s, ju lutem. Se këta njerëz me të vërtet nuk janë konë normal. Vetëm i merr Mushkola që thot ka punu mirë, bravo i kohët. Kur punon, kur fol mirë, unë ja hiqi kapuqin. Po shpesh herë devion. O për interesat veta, o nuk e di, po nuk e fol realitetin. Kritika shumë e mirë, edhe për Albina, për çdo kund, ama jo me rrena, jo me montazhe. Pa shkojmë ta ndëgjojmë videon, të diskutojmë së bashku. Po ju kisha lutë, kush ka mundësi ma bo subscribe, ja di shumë për faleminderit. Dhe ministrat e qeverisë po shkojnë me hap një zyre të postës në territor të Republikës Kosovës me demonstru diçka tjetër. Çka? Por me demonstru Çka është demonstru kur shërbim. hap posta? Çka me demonstru këtu, shumë mirë po të hap posta. E kam shel një të shkive, ka qenë në shqiptarëve. Kjo thot për çka? Kishe veç më shku më bo si gango, se mësu këta që ashtu. Qysh more po thua ashtu? Miq, me të vërtetën si kum kuptu tani as kur. As atëherë, as tash. Tash të këqyrëm, as a kam mbledh me ajo, kur formuat qeveria. Shkojmë? Organizim të shërbimit, jo imponim shërbimit. Jo, Dëgjoj, Imponim. Imponim, Në jo. shtetet e Atë që më thonë imponim, që na po imponojmë me zor shkijet. Kjo s'ka logjik që janë ta folë. Me të vërtet ta janë njerëz të shitën. Unë s'po thon për vetë vetës, po pe thojnë këta vetë. Sepse ky ka dhonë deklarat në Debat Plus. Shkojmë? Të demokracive funksionale, shërbimet organizohen. Nuk është rekomandu. Shërbimet organizohen me kon? Në Serbin? Territor tonën? Me kon me organizu? Po s'pe kuptoj. A merr a se merr shërbimin një njeri ose një komunitet, diskursi, nuk një komunitet nuk është me rëndësi, bre? Beson nuk ka krah. Bravo. A për një qavët më shkëroj. Nuk i bën nder ky diskurs. Nuk i bën nder. A zoti si ka bo, sepse i ka qu ku i ka qu. I ka lonë sa i pat 15 13 deputet sa i pat. Normal që nuk qënë kërkun. O vllazni, mos e lëshoni vendin e ju, mos e lëshoni tokën e ju, mos folni keq për tokë që u derë gjitha gjak. Bënë bashkë kur është puna për vatan, oj opozit, opozit e pozit. Në Gjermani, gjitha ato parti janë, kur vje puna për vatan, edhe nacistat, partia nacista bëhet bashkë, nuk shojnë pe. A kështu, sallot bëhen. Po kur vje puna për vatan, bëhen bashkë. E të na, kur vje puna për vatan, prejën e therën e mundohen me hongër kryeministin, vetëm pse e mbron vatan. E këta tjerët e shesin. Unë këto s'pe kuptoj, miq. Kush di në tregu, bravo i koftë. Për çfarë arsye? A kanë marrë pare për Serbisë? Apo po punojnë për Serbinë? Apo punojnë për Kosovën? Normal, këto fjalë që i kanë thonë këto, prokuroria du me pritë derë. O du me pritë derë. Ky fjalim është antikombëtar, antishtetëror. Po, unë nuk e di a ka prokurori Kosova jo. Pa thënë pas janë daje një pa mesa, sa për të port. Kështu që kanë kalu. Shkoj? Krahasime, Serbët kërkush nuk i ka okupu në veri, zoti Haziri. Kërkush si ka okupu. Serbët kërkush si ka nxjerr prej shkollave dhe fakultet, universitetit paralel në veri që Ja pse thash, bravo i koft, me një përshëndetje për më shkollen. Kur do me fol, fol. Tash është me ligjet të Kosovës, kërkush, madje ata s'mësojnë as me plan programet tona. Për si nxan armë, nuk ka kur gjë të keqe. Edhe për shkak të situatës specifike atje, nuk është njësoj zoti Haziri si me nxon armë në veri si me nxon Anamoravë. Nuk është njësoj. Patjetër që jo. Unë po unë e kuptoj se armë pa leje gjithkund munden me pas rrezikun e njëjtë, po nuk është njësoj për situatë Jo. për shkak situatës specifike. Më lër, Ndaj më lër serbëve ta në veri, më fal lutem, veç ta përfundoj. Kërkush nuk e ka ushtron dhunë. Serb në veri kërkush s'e ka i vre sikur na ka vra neve regjimi Millosheviqit. Serb në veri kërkush nuk e ka shkon mi maltretu edhe mi çu burgjeve sikur i ka çu Rankoviqi. A për shemi që dashtë sa mirë ja spjegon sikur me konë klasë të parë. Po sa jetë kry këti është diçka tjetër. Amo qësi njerëz, qëto fjalime, qëto veprime, na kanë lënë ku jem sot. E tash krejt i kanë ra për shpine Kingut, Albin Kurtit. Edhe plus pe sulmojnë prap. Prap pe sulmojnë. Jo ti veç po bojnë po hallakabi, i ke qitë artë sikur ai Muhaxheri, i ka qitë artë theke vet, i ka thonë tjerë dil merrni. E Peja ka, Peja ka votu për kryetar komune. Unë as Pejan si kuptoj, me të vërtet. Qysh muni me votu? Që i thot popi, Kosova me të vija, i rrim për kullën. E keni pa besoj këtë video shumë mirë. Nëse se keni pa, shkrumi, unë ja, shkrumi, unë ja qes opozit. Se ta miqtë e mi e kam pa. Më falni. Opozit, nëse ju se keni pa, unë ja dërgoj, sidomos LDK-s, kur popi fol me to dhe thot Kosova me të vija, ai për kullit. Edhe tani thot për kryeministrin që i ka qitë pushtë vetë, dali ka marrë atona, jo prapë e votu kryetar komune. Allah le bo zoti. Ama këtu s'po kënohet mirë. Këtu s'po kënohet mirë. Sepse me votu një kriminel, një bashkëpunëtor të Serbisë për kryetar komune, është ma krim se vetë ai që e bo krimin. E me këto tregoni vetë, që ju se keni problem. As gjuhën serbe, se keni problem as Kosova Metohia, se keni problem as Mitrovicën, se keni problem as kurgjo hiç. Absolut. E nëse keni vetu minati të VV-s, ja po shi harin, respekt për juve, s'kam që thotë interesant. Shkojna tutje. Kështu që ju lutem kini kujdes me diskursin. Nuk bëhen këto krahasime edhe pse juve munden mos më ju ngja krahasime, po na i kemi të freskëta çka ka ndodhur para 25 vjetësh. Alo. Na i kemi të freskëta këto gjana, nuk e kuptoj pse duhet me marrë kësi krahasime. Pse duhet? A din, a, më fal, a Këqyre tash, kjo, për me bosh, për me shkretu muhabetin krejt, kjo jep vule, Zoti Areboft. Nuk e di, është anëtare PDK-s, deputete, po nuk e di si shiko emrin, më duket më shkruaj tha Luljet, ose ka bosha. Po e ndëgjoj. Unë veç diçka. Sepse çështja e sigurisë Kosovës është çështje e KFOR-it. Na e kemi jemi me fat, na jemi me fat, veç një sekond, na jemi me fat që e kemi NATO-n mrenda Kosovës. Oj, oj, oj zoj, ma bot po shkoj. Ti e ki, e ki shpin tonë? A ki e borën tonë? Po, që atëherë është shpia jote. Po nëse dikush është në oborr tonën, të jetën aty, qa menon ti? A ti s'do menu kur që mi hiq për atë ujta? E para. E dyta, KFOR-i kryn të punë. E ka kufinin. Jo Mitrovicën aty në vrejore. Me shite, me bleje, me, me kry punë tjera. Po ju keni dashtë kështu edhe keni vazhdu kështu, amo Ar baba. Shkojmë. Pse ka nevojë kryeministri mu shqetësu kaq shumë, pse nuk nuk i kryen kompetencat e veta për sa i përket zhvillimit ekonomik? Çmimet kanë shkuar në qiell, 60% e pagave mesatare shkojnë në ushqim. Jo, jo, unë mos e mek për teme. Jo, absolutisht. Pas ka qysh s'ka kompetenca në siguri, na kemi ushtri zojë, më fal. Po, veç pak. Kemi ushtri. Po për veri dush me marrë leje Kemi për me shku ushtri, atje. kemi ushtri, kemi Që kjo javë ka kajt në opozitë gjithmonë. Amerika, NATO, Europa, do të marrë leje. Qa me bu? Ku me shku? Territor tonë një. Territor tonë një. Okej, për kufi krejt në rregull është. Bishe do me KFOR-in është në rregull, okej. Ama jo për mrena për mrena. është çështja. KFOR-i. Jo, nuk e ka, ai e ndan, është e ndan tani. KFOR-i merret me kufi. Do të pas kujdes në mënyrën që shoh jo, jo, unë lutem. Jo, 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 mos, mos, mos. Ke dëshirë me me mbajt qeveria, qeveria, kryeministri kanë kompetenca në siguri. Po, e Nëse ju më thoni që nuk ka, atëherë unë s'po di ku po jetoj. Me me bo drama edhe me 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 ngrit. Jo. Çfarë drama? Me bo drama, me bo filma atje. Po mis u kry, sa me shumë ma shumë, e ngutë, boll ke për sonte. Miq, ju përshëndes, kush ka një koment, një të paqartë, ose nëse unë jam koni pak qartë, le të më shkruan, opozitë, faleminderit për ndigjimin, like, share, like, share, ju përshëndes, kaloni mirë. Mirupafshim në videon e radhës.